Kotlina është një fshat në komunën e Qaçanikut që shtrihet në jug të Kosovës. I ngulitur në kohët e lashta mbi 1000 metra lartësi mbidetare, fshati ka qenë i banuar me popullsi autoktone, që nga koha ilire romake në vazhdimsi deri në ditët tona. Kujtesa e banorëve brez pas brezi ka ngulitur në toponimi emërtime të hershme si Kalaja, Tuma, Shullani, Bokrina, Uji i nxehtë, Fusha e Madhe e të tjera. Lagjet e fshatit janë Loku, Kuçi, Vlashi, Brakaj. Fshati i përmendet në defterët turqë të vilajetit të Shkupit në vitin 1452. Aso kohë pretendohet se kishte rreth 40 shtëpi. Disa vjet më vonë, në vitin 1468, numri i shtëpive kishte rënë në 31. Ky fshat në trajtën Kotlina delte jeti shënuar edhe në sallnamet e vilajetit të Kosovës në vitin 1893. Gjatë shekujve ka pasur lëvizje të shpeshta të popullatës në radhë të parë për shkak të kushteve të rënda për jetë. Banorët nga ky fshat në kohën e kaluar janë shpërngulur në Shkup, Ferizaj, Tetov, por ka të tillë që kanë shkuar edhe në Turqi, sidomos pas pushtimit serb të këtyre trojeve në vitin 1913. Nga shënime të ndryshme, del se rreth vitit 1900, fshati kishte 30 shtëpi, me më shumë se 400 banor të përkatësisë shqiptare. Në prag të luftës së ushtrisë së çlirimtarët të Kosovës, fshati kishte rreth 70 shtëpi me 711 banor. Gjatë luftës nga bombardimet dhe sulmet e pareshtura të ushtrisë dhe policisë serbe, u vran 28 banor. Nga ky numër 13 ishin luftëtarë të ushtrisë së çlirimtarët të Kosovës, të cilët ranë gjatë luftimeve të përgjakshme ballë për ballë me forcat serbe. Më 24 mars të vitit 1999, forcat serbe kishin deportuar te popullata civile dhe kishin vrarë 22 banor, të cilët edhe i kishin masakruar mizorisht. Serbët dogjën e shkatruan 47 shtëpi, pastaj shkollën dhe xhamin e fshatit. Më vonë janë zbuluar 2 varreza masive. Ushtria serbe kishte sulmuar edhe më parë Kotlinën, para masakrës së 24 marsit të vitit 1999. Me 9 mars të atij viti, prapa vendit të quajtur Shullani, forcat serbe, pasi kishin deportuar me mjete të motorizuara, kishin sulmuar fshatin dhe ishin ndeshur në rezistencën e luftëtarëve të lirisë. Gjatë shkëmbimit të zjarrit, atë ditë kanë rënë trimërisht Milaim Ganiloku, i lindur në vitin 1965 në Kotlinë. Ai ishte edhe komandanti i njësitit. Po ashtu gjatë luftimeve ka rënë edhe Emërllah Kuçi, i lindur në vitin 1976 në Kotlinë. Brigada 162 Agim Bajrami në udhëheqjen e komandantit Çamil Iljazi me urdhër ka vendosën pikat ushtarake si në Kotlinë, Vaj, Gajre me 26 shkuar në 99. Pastaj kemi vazhdu me përgatitjet operacionale ushtarake. Në dhjetor në 98-ës është formu edhe njësiti i parë në fshatin Kotlinë, në udhëheqjen e komandantit Milaim Gjoku, me ushtarët e parë të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Ky njësit ka në batalionit 3 brigadës 162 Agim Bajrami. Brigadën e ka udhëheq komandanti Çamil Iljazi me shtabin e brigadës. Kanë vazhdu luftimet me 8 mars, ka pas luftime në Ivaj dhe ku kanë vazhdu deri me 9 mars edhe në Kotlinë, ku me 9 mars në 99 ka ra edhe komandanti
i togot Milajm Ljoku me bashkëpunëtarit e Emërllah Kuçit. Me 9 mars, popullata e fshatit Kotlinë ishte nisë në drejtim të Globoqicës për t'u largu prej fshatit për shkak se ishmi vetëmi fshat në komunën e Kaçanikut që kishin mbet edhe rrezikoi nga ndonjë masakër apo shfarosje të fshatit. Popullata u nis në drejtim të Globoqicës, ndërsa burrat e fshatit mbetën këtu. Mirë po, në rrugë time sipër, forcat serbe filluan t'i granatojnë, edhe çdo lëvizje që bënin, ata gjuanin përpara, kështu që pa dëshirën e tyre, u detyruan të kthehen dhe të strehon në një pjesë të fshatit për të ikur masakrës. Ushtria vazhdoi rrugën, erdhi në fshat, dogji disa shtëpi dhe atë ditë në altarin e lirisë ranë 2 dëshmorë, Milajm Ljoku dhe Emërllah Kuçi, në lumin e fshatit dhe trupat e tyre pa jetë u gjetën pas 9 ditësh. Vllau Milajmi, përveç që ishte mësues në fshatin e Kotlinës, ai u merrte edhe me shumë aktivitete tjera. Ndër aktivitetet që vlen përmendet është se merrte pjesë në këshillin për pajtimin nga tërresave mes fshatarëve, ka qenë në këshillin humanitar në Teresën Kaçanik, pra që i ndihmonte fshatarët vazhdimisht me gjanat që kishin nevojë, si në ushqim, si në veshmbathje. Por aktiviteti më i shumtë i tij ishte pra në rrjedhjat e luftës, shtrirja e luftës veç afrohej dhe vendbanimit tonë, kështu që ai vazhdimisht ishte në rrjedhë. Edhe në shtëpinë tonë, ku na banonim në një lagje tjetër, vinë për herë të parë komandant Bardhi, me zavencën e tij Ajrushin, me ushtarë të tjerë dhe marrmi vendimin për me themelu njësitin e fshatit në Kotlinë. Pra, edhe vllau caktohet si komandanti i njësitit e merr për obligim me themelu njësitin e Kotlinës. Ai ka qenë sy pa trembur, ka qenë i vendosur, i ka njoftë të gjithë dhe e ka dashur të gjithë fshatarët, po edhe më gjerë. Edhe vazhdon me aktivitetin, themelon njësitin e UÇK-s fshat. Unë atë kohë isha drejtori i kësaj shkolle dhe për fat mirë që ishim gjithë së bashku, vlen të theksohet se diku 70% e njësitit të fshatit ishin vetëm si mëdhënësit e kësaj shkolle. Ishmi krejt të kyçur në njësitin e parë të fshatit. Edhe pastaj duke zgjeru njësitin më shumë, me ushtarë të ri, edhe UÇK-ja vend një kohë vendoset edhe në fshatin tonë, kështu që pastaj fillojnë edhe ofanzivat, edhe luftat, dhe me 9 mars, vllau bie heroikisht me ushtarin e parë Emërllah Kuçin, pra në mbrojtje të bashkëfshatarëve dhe themeleve të vetë fshatit. Vllavi im Emërllah Kuçi dëshmor i Kotlinë, fshatit Kotlinë, ka marrë pjesë okiq si furnizues nëntor vitit të 98, furnizues ka konë mes fshatit Shtras, neri ato konë ato për gjonat që janë konë në qefta për shembull ato të ushtrisë, ka marrë pjesë në fshatin Pustenik, ka marrë pjesë edhe në fshatin Nivaj, po gjithashtu edhe në fshatin tonë. Me 9 mars, vitit 99, ka rënë dëshmor në fshatin Kotlinë, po në pjesën e të shqiptit e Lombardit, nga kena lënë si pjesës, me gjithë Milajm, me komandantin Milajm Ljoku. Ato janë konë pandashëm. Milajmi dhe Emërllah janë konë pandashëm. Ato me 9 mars, tuti bashkë kanë ra dëshmor. Për këtë masakër ka shkruar edhe gazetari Josef Martinsen në librin me titull Puset e vdekjes në Kosovë, në pranverë të vitit 1999. Përgatitja për krim filloi në orën 7:30 të mëngjesit, të mërkurën më 24 mars 1999.
Kjo ishte një befasi e tmerrshme. Ata që kishin mbetur në Kotlinë ishin shokuar, kur ushtria serbe kishte vërshuar fshatin e tyre aq herët me tanket dhe automjete të blinduara. Kotlina kryesisht është ndërtuar me shtëpi me tulla e të mbuluara me tjegulla të kuqe. Fshati ka dhe një xhami. Kufiri me tetovën në perëndim dhe me bllacën në jug janë shumë afër. Edhe pse një vend i izoluar nga vetë natyra, ushtria serbe kishte gjurmuar me kohë, sepse në ato male ishte e pranishme ushtria çlirimtare e Kosovës. Kanë vazhdu prapë përgatitjet ushtarake deri me 24 mars, ku me 24 mars forcat serbe kanë marrë një ofanzivë të madhe ushtarake dhe ka ndodhur edhe gjatë luftimeve, ka ndodhur edhe masakra, ku në vendin e ngjarjes të puset në Shollak kanë ndodhur edhe masakrimi i 11 civilëve dhe 11 ushtarëve. Vlen të cekët se nga ky fshat po a ditë janë vrarë edhe në shtëpitë e tyre edhe tre civil. Ky fshat përveç sakrificës madhe, përveç ndihmës dhe përkrahjes që i ka dhënë ushtrisë shqiptare të Kosovës, e ka pagu shtrejt edhe me rabjen e qytetarëve, po edhe dëshmorëve. Gjithashtu nga ky fshat ke pasën edhe një ushtar që ka rarë edhe në luftën e Kosharës, dëshmori Abushljoku. Po ajo është shumë e rëndësishme dhe që duhet të thekë se i gjithë fshati ishin në shërbim të ushtrisë shqiptare të Kosovës, të gjithë me gra, me burra, me fëmijë, me gjithë ishin në shërbim të ushtarëve të lirisë. Ushtria serbe shumë shpejt u informua se kotlinasit nuk ishin shpërngulur në përvende të tjera të Kosovës, në Shqipëri apo në Maqedoni, sikur kërkonin ata, por ishin kthyer në vatrat e tyre, në fshatin e vet. Kjo ishte arsye sipas forcave ushtarake policore serbe që fshati të sulmohet edhe një herë nga kjo ushtri barbare e mizore. Për dallim nga heret e tjera, kësaj radhe në sulm ishin përfshirë edhe njësitë e forcave speciale. Me shpejtësi serbët tubuan 35 burra duke i rrahur dhe duke i shqelmuar në të gjitha pjesët e trupit. Pas një kohë relativisht të shkurtër, pasi dukej se ishin gopur me rrahje dhe ofendime të tjera, këtë grumbull burrash e larguan nga fshati në drejtim të pyllit për një gjysmë kilometri. Vraponi, urdhëroi njëri prej prorëve ushtarak. Vraponi sa të mundeni, u përsërit urdhri dhe të gjithë u lëshuan me vrap. Kanë shkijet këto që të mkuele, dhe kanë gjujtë. Kanë gjujtë, me shka kanë mujtë. Unë veç ku mbrit, bret. A qëti, fina konë, na i kanë rej civilt, i kanë rej paraneshe, i kanë shu qëti në barkë. I kanë ngritë në kohë me, shka si u kanë bëhë, paranesh. Ta në kanë mërë idriz kuqin, e kanë rej qëti paranesh. Sërbisht i kanë full, a me nej ka full shqip, sak kena nejt na, qaj shka, shka ka nejt me nej ka full shqip. Këti kanë pas, kanë i thika, i ka pas di thika, njënën këne, njënën e ka pas këne. Shka kina pas për para, kina pa, unë e këti kom pas këti për para. E kanë re dhe kanë marrë idrisin, i kanë zanë kom në për tallat këllëmuqit. A i tu hecë dhe tu qitë gjak për guaj, e veç bajke bu. Unë a gjithë dishna si qa gjejan, si qa gjem tha burrin atë shku. Kuj të shku tha në Shollak. Vesh tha shahinin ku e kam, tha shahini ka shku në Shollak. Me i lazin gjallë kunauti. Edhe ma, na kanë baj qatë të tërë në ora 3. Ora 3 kanë orë, tha që ta hej muni mu bagati si në të vequ për ferizaj. Kër i me thki me hip në kamion, i kena pa për mi shpite ime. Sonë që te kam shpijet. E kum pasë që tash se kam mo. I kina pa, a janë kom 15, janë kom 20. Huq, keti kishin huq dhe va kishin qitë dorë për mas.
Edhe sëllëshin thot o rrukulleshin. E ku në tha ime ka po, në natë noni, që natë noni e i vra më dëshmuar. A i ka po, tha ka në nti që tha tërmam ishte në grupe. Prej orëve e hershme të mëngjesit, dikon rreth orës 5, është dëgju mashineria rënë serbe të borrëthimin. Prej anës Globoqicës, prej anës Evojës, edhe prej qësaj ku gjysa fshatit edhe ushtarët janë konë gjendje gatishmërie. Diku deri rreth ora 7 mëngjes, ku ka fillu dhe sulmi prej snajperistave në pikat ku kanë qenë ushtarët e vendosur. Kjo ngjarje ka ndodhur, domethënë deri diku 10:08 o konë qetë, por pas snajperistave që kanë gjujt, diku rreth 10:08 ka fillu dhe granatimi prej anës Kashanit, prej anës Hanit e Lezit. Tomës me mujtë me nalon me botë tërheqjen e popullatës, njëjtë që kur kena tërhek me 9 mars. Dhe pas gjysore, domethënë sa 40 minuta nuk e di, ka fillu edhe sulmi prej anës Ejpër, prej komsorijës serbe. Sulmi ka zgjatë dikon prej 8:30 deri në 10 ora, domethënë sa ka mujtë më ballafaque, sa ka mujtë më qenë rezistencë e fortë. Në 10 ora na hinë prapa shminje komsoria prej vajës, domethënë ku i zonë popullatën peng poshtë. Po prapë se prapë asnjë nuk e ka pa të arsyeshme mu dorëzuar në çat mënyrë dhe pse kon popullata poshtë. Dikon rreth orës 10 afrohet mashineria në kodër nalt, edhe prej autoblindës gjunë popullatën poshtë, në rast plagoset zymërluku pranë popullatës. Kjo ka qenë arsye veç me shni frikën sa më shumë popullat, edhe nalt në çato që kanë mbajtur. Kanë qenë të maltretuar vazhdimisht prej forcave serbe. Nalt e kodra, nalt e bonor, po njëjtë ka vazhdu tortura edhe të popullata poshtë, ndaj Dreskuqit edhe Vesel Vlashit, që i kanë rrajnë prezencë familjes që kanë maltretuar. Domethënë krejt ngjarja më shumë në ditës ka ndodhur tmerr. Diku në orët e pasdites kanë filluar me tërheq popullatën civile, forcat serbe. Ata që i kanë pas zanë peng i kanë punë deri te trafa poshtë. Civile dhe ushtarë, kush kanë mujtë me zonë, që i kanë zonë. Prej aty ka vazhdu tortura, i kanë qu prapë nalt edhe i kanë shtinë bonarat. Në bazë të gëzhojave që janë gjetë dhe dëshmi që janë, atë janë ekzekutu një herë. Për safërmi edhe i kanë gjujtë në bonar. Diko në ora 6 mramjes e kanë minu, e kanë bërë eksplozivin e bonarve që mi hubë gjurën dhe krimë. Po, pas asaj, 3 kufoma kanë mejtë pa varastët. 22 vejta, dhe më thonë, janë gjujtë në 2 bonarë. Njoni ka qenë 6 kufoma, qëtim njoni janë konë në 16 kufoma. Të varastën varjes masive, edhe 3 kufoma kanë qenë në poshtë në fshatë. Zymërluku o konë shpit të Ismet Kuqit, ku e kanë shni me dje kufomën, dhe më thonë ka qenë gjysë karbonizuar kufoma. Vesel Vlashi ka qenë shpit Liman Lukët, gjysë e trupit i karbonizuar, e kanë shni flakën shpis për fatë në rëzhje, edhe i Dreskuqin vramë në bord Liman Lukët ka qenë. Serbët grumbulluan njerëzit e tjerë në fshat. Ata ndanë gratë, fëmijët dhe burrat në 2 grupe. Gratë dhe fëmijët i ngarkuan në kamion. Një i ri 15 vjeçar iku dhe u fsheh në xhami duke vështruar nga aty ndodhite asaj dite. 3 njerëz i mbytën serbët atë ditë dhe tërë fshati digjej flak. Epilogu i tërë kësaj barbarie ishte 25 të vrarë, 22 prej tyre të zhdukur pa asnjë shenjë. Se kur na e murën sefte, kur na kanë marrë sefte shkijit, na kanë qitë me ne orekina ne orë të në vetë shpijës na. Na kanë qitë këtë katumë, ne kanë të uvat. E kanë orë të mos, se shkavi na, si danë të punë. E vjerë e ime plakë, 78 veta, 79, gati 80 ka pasë. E muni qaqarë parë dhe zhënë, me një farë shkope, një të i këndërzu. Ato bilesë një ishin një që. E në banan shka deshtë në moj refën burra që atë, do i refën, do si refën, në burën te me refën shumë të ba. I ranë me shkjel me ja gjujtën në dhëndë në toke, gjapi i vloj, e morën të gjami një e që unë i vrejtën. E kena dalë në ora, shkijet ka në orë, njërë në kodë, kanë gjujtë mas pari në malë. Ta na kanë gjujtë ka populatat e poshtë. Po, na fakë vezimerin e këshin pas plague, e ne i qirës na kanë rëvë.
se na konë tërqë. 3 orë na kanë majtë në lëtë që atë unqë. Pa nështë na kanë shaua, na kanë kujgjëshka, na kanë thonë, na si kena marrë vesh, se gonë se kena ditë në, kena nejtë që atë, dikur na thëshin i bishin tallave kollamuet qitë me kam, thëshin se kini dasht këtë bukën e kollamuet, po kini dasht siminta, e që siminta që këni merni që tërkonë. E shkas na kanë thonë, e do burra, su kënë ja 15-20, ja kanë qitë dorë për mas shpine, i kanë rëzohë për të uke. Ato nuk i kanë rejshëm, nuk i kanë matretu shumë bëllë, po apet a i drizin e kanë rej. I shkej ke gjaki kër e kanë marrë guajës. Ata e kena pa, ata në mali kena një të bërtit. Se që aty nejna konë në rafsh në orë, atë janë konë kodë. Asa dhe mos një, aja konë me fanullet barë, da setra fanullet barë. Ata dirë zovë e qëshin, e qëshin, pisklëshin. Edhe veç që kina pa në atë gjujt me të madhe në atë pjesën, në që i thënë atë pjesën e shullanit. Edhe në atë moment në kina pa atje, dirësa s'kan arrit forcat poshtë me na nëzanë neve, e kina pa disa pritrive që janë vrasë, janë plagosat, janë altë. Kanë ardhe në atë moment këtë janë konë të maskum. Edhe janë konë seriozisht shumë të frigum krejt me gra fëmijëve, shmi ndigju zhurmat e fëmijëve të grave o konë të tmerrshme ju ditë. Edhe kanë ardhe aty edhe na kanë danë disa trive, plegjve që na kanë, nga gra që na konë bashkë me ta. E di se në mesin e tënve kam qenë unë i pari që më kanë lja grupi atyt, edhe më kanë mshu mu të parin, masane e kanë larguar i driz kuqin, ati i kanë mshu me shkelon, e di që i kanë qitë dhëmë gjak ati, edhe tjerë do me thonë tash me radhë krejt, edhe atë moment në kanë shtrien tanë ditën, do me thonë kena netë kështu dur të mas kokë edhe shtrim barkë, për mes që thojmë na, edhe kena netë në tërë ditën që ashtu. Edhe ato kanë fillu tash të bon tortura me atë pjesën nalt, por na kina ndëgju të piskate e pjesë ato të rritë që i kanë zonë atje nalt, po unë s'ku mujtë mi pa se na konë kokën poshtë. Pas dite dykun ka ora 5, në vendin ku qëndroja kam dëgjuar një detonim shumë të fuqishëm, i cili e dridhit tër vendin. Edhe ne nuk e dinim se çfarë po ndodh. Pasir qëra tere muzgu i natës, ne me një rrugë anësore u afruam në fshat dhe çfarë të shie ishte një trishtim i papam, fshati digje i tëri, flaka ndriçon të qiellin, shinim kafshë të djegura, shtëpi të djegura, ndërsa popullatën e cila kishte qenë mes të fshatit, forcat serbe, ca i kishin ngarkuar në kamion, i ca në kam, me tortura barbare i kishin nisë në drejtim Kaçanikut. Në fshat atë ditë në ranë 3 burra, Idris Kuqi, Vesel Vlashi dhe Zymer Loku 3 pleq, të cilët kanë qenë me popullatën. Ndërsa për djemë tjerë nuk e dinim se çfarë kishte ndodhur. Do të thotë të gjithë ishim të shpërndar anë këndë dhe nuk e dinim për fatin e njëri tjetër. Kër në afru me shenjit të bënort, atë kena gjetë shenjat gjakut njerëzve të vramë, dhe më thonë që edhe atë që janë maltretuar, edhe që janë vrarë. Kena po edhe pjesë trupit njerët në lesë, lisi për eksplozivit ka rëmë bënorë, kena po pjesë të trupit njerët aty. Po numre nuk e dishme cakë se sa vejta janë të vërra, se nuk e di kush ka pështu. Të mbeturit gjallë u transferua në Kaçanik. Prej Kaçanikut meshkujt u dërgua në Ferizaj në burg. Aty u rrahën dhe maltretuan mizorisht për 2 ditë të plota dhe u liruan duke i përzën për në Maqedoni. Njerëte na kanë marrë, ne, na kanë hip. Dhe i kanë hip në kere, e shtri kere. I kanë hip, i kanë një spëro. A na shumica kena shku njerë në laqë në kamë.
Kër i na nis na të shpje e kadrijës, i na nis me ratë e pusht, ato i kanë pas që tonë kretë, që të bazenti. Ketë i kanë hujz me du lidhë për mas për rreth trapit. Kër këna hinë në mas kodrët e që, ato i kanë grej ketë në kamë. Edhe i kanë njësë për pjetë. Po nëse kena ditë se ku jenë ti qu. Edhe nësi kena hi mas kodrët, vesh ka kena pa timin. I ka dalë ka tonet, mo nësë kena një gjë. Na kanë quë, njëra gjë kena shku në kamë, na kanë hipë në kere, na kanë quë ka qëni. A gjë na kanë shtinë shpitë kulturës. A gjë kanë dalë policia qie, na kanë rëthekue. Na kanë shtë një gjë, mjekë dullën me në dhonë dim, i përzëmëm. Mas të hinëm a gjë dikur ardhën mjekë në dhonë dim. Sa thminja i smutë, sa thminja koshin, britshin, u smutën, ardhën mjekë të dhonë dim. Na quna për shpia, kena në 5 ditë edhe i na njësë për në kamë për në qidani. A ku na kanë him kamiona, di kamiona janë mush me njerës, një kanë hitë këto. E anës sepër, na kanë qitë ne me na him kamionës, na ka zonë kamioni. Anës poshtër janë kanë spedi 3-4 fejmë në gjemëtri, për ma gjupë janë kanë. Ata s'mas, ka s'ku gjën s'kan pas. Anës poshtër atë i kina pas. Edhe kamioni një në këto, dio mushën me njerës në kamë. Njerë të laqët, kemi ra në kamë. Ku kemi ra të ra të laqët, u gjekshin shpijat atene. Edhe shkijet, që qishto? Shqip. Edhe na hepën kamiona, na kanë qunë kaçanik. Ku kemi shku të a balon të në kaçanik, kanë dalë këtë mjekët për jashta. Dhe që kanë bërti të mrejnë në hinni, a njërë që atë në kanë qu shkije qirë. Tesha qira kanë pas virë. Kur në kanë marrë ato, në kanë shtinë shpitë kulturës. Mëngjesin e hershëm, me 24 marsit, kemi qenë të bashkëtonë që në ka marrën, dhe me thanëm, edhe kanë ardhën ushtria serbe, kanë marrë njerëz që kanë qitën, kanë zonë me i shpas shpijat, me i qitën jashtë fshatit për me i të buë, me i largue. Edhe dhe me thonë, kanë ardhë të shpija, kanë ardhë derës me shkelëm, kanë i mrejnë edhe në kanë vikatën në atë gjonë e tine, me thonë, dilni jashtë, edhe në kanë drejtu për, që i them, në grade, në arat fshatit. Prej atit në kanë marrën, me thonë, mas dreka fërsisht, edhe në kanë njësë për në kaçanik. Atje kemi qëndrua për 2 javë ditë. Prej atit jemi njësën edhe kemi migru për Maqedoni. Filloi, që shme bëjnë në dinat, ja 2 ditë në natë. Po, torturat mua në kanë bon shkite Kosovës. Në ka më të bëllën, asë po. Në shune me mërë që ka të ben, të i këna orave këni kanë një. Në thonë pinë Ferizaj, bashku në shkupat në. Në kanë qunë në drejtim të Ferizajt, stacionit policor në Ferizaj. Atë kena vazhdu dhe me thonë plot 4 ditë, torturum, të rreft, të sakatum aty, më zvetë. Që ka mushin me bon ato të na. Po disa prej që mu imi dalu, në i loku ka qenë i jashtë zakonisht shumë i rreft. Që u bon 3 natë, il shun pleqët neve 3 në nalën. 40 prej moshës 40 e poshtë, neve në nalën aty. Edhe neve, kur në nalën aty, halja në kanë të torturu ma shumë aty. Do me thonë, në kanë keq trajtuar, më zvetë, që është ma keq. Edhe aty në kanë meren, në kanë marë, në kanë quna për zyre, të në marë pytje. Unë në atë moment, këmë pështu si kur i ri. Në Bruksel, gjatë kësaj kohe, rreth orës 20, NATO-ja në krye me sekretarin general Javier Solana mbajti konferencë shtypi. Nga generali Clark konfirmohet lajmi se me sulmët ajrore, NATO-ja e filloi bombardimet ndaj Republikës. Kjo ishte ditë e veçantë për NATO-n. Për herë të parë në historinë e kësaj organizate, NATO-ja e filloi sulmin ndaj një shteti evropian në mënyrë masive.
Një prej qëllimeve të sulmit ishte zbrapsja e trupave serbe që po bënin tortura të papara ndaj popullatës civile në Kosovë. Sulmi NATO-s kishte mbështetjen e rezolutës së Kombeve të Bashkuara 1199, të lëshuara më 23 shtator 1998. Mirë po, vranësirat dhe koha me shi, aeroplaneve të NATO-s nuk ju dha mundësinë që t'i përcilte trupat e ushtrisë serbe dhe fatkeqësisht NATO nuk kishte planin tjetër B. Qysh në shtator të vitit 1999, shumë kërkesa ju kanë drejtuar administratës së UNMIK-ut për hapjen e varrezës masive në Kotlinë, por ata kanë neglizhuar. Më në fund në ndihmë kishte ardhur një organizatë norvegjeze quajtur Aksioni i Kishave të Bashkuara, në krye me zotriun Joseph Martinson. Gjatë tërë procesit të hapjes së varrezës masive kanë qenë të pranishëm edhe përfaqësues të Tribunalit të Hagës. Në ceremoninë e rivarrimit kanë marrë pjesë familjarët e viktimave, bashkëluftëtarë të dëshmorëve dhe strukturat e pushtetit lokal të Kaçanikut, Hanit të Elezit e Mëgjerë. Sot trupat e dëshmorëve dhe martirëve të Kotlinës, ashtu sikur edhe tërë Kosovës, pushojnë në përjetësi, në vendlindjet e tyre, në tokat e tyre, për të cilat u derdh shumë gjak gjatë shekujve, por më në fund u kurorzuan edhe me një fitore kombëtare, çlirimin dhe pavarësinë e Kosovës. Kemi bërë identifikimin edhe të vendit të masakrës. Me një pjesë që kishmi kontakte kemi identifikuar në bazë disa shenjave që kemi gjetë aty. Dhe pas përfundimit të luftës, dikun shtator, pas kërkesave tona të vazhdueshme që bënshmi nëpër institucionet e atëhershme të UNMIK-ut dhe neglizhencët që kishin ata për me hap këtë varrezë, në ndihmë neve na doli një organizatë norvegjeze e quajtur Akt ose Aksioni i Kishave të Bashkuara në krye me Joseph Martinson dhe një përkthyese të quajtur Margita Kokalja nga Deçani, vendosëm që të hapën varreza masive. Varreza masive ka filluar të hapet në fillim të shtatorit, punimet ka zgjatur për disa ditë pasi që terreni ishte i vështirë dhe gjitha puna që është kryer aty është bërë në vëzhgimin e hetuzet nga Tribunali i Hagës. Gjatë hapjes së varrezës në shtator, një pjesë janë varrosur këtu, pikërisht te vendi ku jemi tashti, dhe pjesa tjetër është varrosur te Darda, ata të cilët kanë qenë pjesëtarë të ushtrisë qeverimtare të Kosovës. Gjithë ky proces është kryer në fillim të shtatorit deri ka mesi i shtatorit vitin 99. Gjemail Nuredin Kuçi, lindur më 3 nëntor të vitit 1977 në Kotlinë. Shkollën fillore e kreu në vendlindje me sukses të mirë. Në vjesht të vitit 1998, vetëm 6 muaj para se të vritej, u martua me Ahmet Kuçin. U vran nga serbët në Kotlinë më 24 mars 1999. Në vitin 1999, në 24 mars, vllau im me shumë bashkëluftar të ushtrisë qeverimtare të Kosovës, ranë herëkisht të mbrojt atë dheun, të mbrojt katunin, ranë me shumë të familjarë. Në atë pjesë ishte djali i Agjës, Ismail Kuçis, dëshmor, djali i Mizës, Danush Kuçi, 16 vjetë, kurse në Agja im, Idris Kuçin, e rrotën ofër familjes vetë, e kanë rrej pranin familjes, dhe ka marrë për atyjët, e kanë qu, e kanë rrote të gjamija, të një shtëpia e Liman Lokut, ofër gjamijës. Na ishme në Maqdani, kur e morëm lajmin shumë të koptohet, shumë të keq, por që me bërë. Jam krenar,
që kam vëllaun mesën e tyre, kushëreve, kushive. Jam krenor dhe kam mundi gjithë krenor që kem pas kësë vëllaun për më ra, herokisht për të mbrojtur Kosovën, të mbrojtur edhe Kotlinën. Ismet Zenel Loku u lind më 28 janar të vitit 1978 në Kotlinë. Shkollën fillore e kreu në vendlindjen e tij në Kotlinë. Gjatë okupimit në vitin 1998-99, serbët e izoluan fshatin, por ai arriti që ta furnizonte fshatin me artikuj elementar për jetesë. Ismetin e 30 para 24 marsit. Kum pas prindin, nuk e kum pas të në fshat, o kanë në shtëpi. Më thonë ai ka shku herë këto ka nejt me shokët e vetë edhe herë ka vizitu. Nuk e kemi ditë në atë ditë se ka, dhe me thonë, bëhem gjatë luftës, e ka kërkue, ama së është dikon mës ka hikë, edhe mas një kuë, dhe me thonë e kupton si nuk është. Dhe me thonë në kurën i në Ankthi prej Maqedonije, kur është lirue, ka punu të varezat e gropat, edhe atje ka prit kur ka dalë kufona. Thonë edhe ka vërtitu si. Ismail Nazmi Loku u lind në vitin 1971 në Kotlinë nga prindërit Nazmi dhe Qamile Loku. Shkollën fillore e kreu në vendlindje dhe të mesme në Kaçanik. U vran nga serbët në Kotlinë së bashku me vëllain e tij, Agimin. Agim Nazmi Loku u lind në vitin 1968 në Kotlinë. Shkollën fillore e kreu në fshat dhe të mesme në Kaçanik. U vran nga serbës bashkë me vëllain e tij Ismetin më 24 mars 1999 në Kotlinë. Vëllavi Ismoli o konë edhe si ndimës në ushtrinë ka pas, ka bënë e bukat e ndimës, sa kanë qëndru këtë në fshat. Me Agimin shtonë bashkë me rujnë, edhe si në konë, shtonë ushtarë, po kishmi ato. Si shnajta në cekshin. Mande gjatë kohës dhe moj menë kështë në konë do të 21 mars, se këto ditën e luftës, mas nesit i muro se bja të poshtë ngrate, fmite, fleshtë, që nga kush muqme. Ko gja një kohë gjatë, mas shkumnas, që shme shkumi taku pak, më 21 mars, Ismoli tha, unë jam të shkua për vene dhe të me ratë në komunë në Kaçanik. Thash, hajtë se po ve, qëtu në gara 10 mëngjes, unë isëm shku, me Agimin në përshëndetë ma 10 mëngjes, me Ismolin bromje. Pjesa e dite mos, nuk e di, 24 në veç dijet. Vesel Ramadan Vlashi u lind më 14 janar 1944 në Kotlinë. Shkollën fillore e kreu në vendlindje. Veseli u detyrua të shkojë në Gjermani për të punuar për disa vite me radhë. Pas disa vite shpune kthehet në Kotlinë, martohet dhe punësohet në shkollën e fshatit. Dhe me thonë mëngjesin e 24 marsit, unë jam zgju për gjumën, dhe me thonë ka thonë që se në refutën, edhe kom dalë, jam taku me babën tem në barë, edhe masin dhe me thonë, a i ka marrë qëtër drejtim, unë e qëtër drejtim, edhe ma të në ditën, nuk jam pa me ta, deri në mbrëmje. Në mbrëmje imi këthi, kemi janë fshat, kemi hi. Do me thonë unë për babën atë natë sens këmë marrë vesh. Baba ka qenë i vram, do me thonë në sobë, edhe e ka shti flakën, dhomës që ati, edhe ka shku derë të kufoma, edhe adje kufoma, i karbonizumë. Neshat Ferit Rexha u lind më 19 janar 1976 në Ivaj. Shkollën fillore e kreu në Ivaj, ndërsa të mesme në Kaçanik. Studioi fakultetin juridik në Prishtinë. Vdekja e gjeti në Kotlinë derisa ishte në vizitë familjare te daja i tij. Ibush Recep Loku u lind më 19 nëntor 1979 në Kotlinë, ku dhe kreu shkollën fillore. Në mungesë të mundësive materiale nuk mundi të vazhdoj shkollimin e mesëm. Ibushin së bashku me vëllain e tij Naserin i mbytën duke i hedhur në pus. Naser Fasli Loku u lind më 15 dhjetor 1975 në Kotlinë. Për shkak të kushteve të varfra nuk mundi të shkollohej. U vra në Kotlinë.
Në serin, mas mrami, të shpëje aty e kam shpëjnë aty vlajshtajnë ata. Që aty, a i tu s'il ka shpajo birë, ta shhesti me qirtë, hiq mu pikta ujtë. Ishte në pak i risë, ishte i pekt. Ta është gjithu me shokë, krejsë një dika. Se këto s'ka gjonë mo. E në mo, se kom pa ata. I qënja kur vishin, që ishin zonë t'i rrejë, qënë të bënore, i shumë kënë bënore, Këtë njerës në ashtë dikush pitë mëjve shemëll, se kur i kanë prati në zjerë për i bënorit atë gjë, e na qëto t'i qilë, me ishta i ndorë qëto. E erdhë, një gjalli blajtë, erdhë me ata. Nëse shkune e shtajnë e gjenë pëtrumë lokisë, në dollë këtë, ta shpajet e këtë. Në këtë si shkajmë të e vejtë unë, shafro të këtë, ta shku shke që ki shke e praut. Po kushtohet, shkallëzom ku shke. O rogë nësë iri. Ta shhez parave shkallëzom asë najkin, s'ka nevojti me imrejna, i baj vetë këtë. Era, dine më boni me gjithë që ke, ku marrë vetë ku më qëllë snajkin fak, dhe e këshiri. Era është ftajrës. I dëmëtom nuk o konë gjallë jem, as një trosi me thënë me pas një të fukta, kraha, koma, dishka, s'ka pas hiq kur një sen. Kur e pas si s'ka kur gjonë, veç që ku më qilë patetit vërët, traks në i pëtëm, hajtë biru dhe matë kurtë. E ka njerës pitonëve, si se dinë, me pas pa një dorën, një dishka, së një kanë pasë, mineratën atë jatë. Idris Gjemal Kuqi u lind në vitin 1924 në Kotlinë. U vran nga serbët më 24 mars 1999. Danush Idris Kuqi u lind më 11 tetor 1982 në Kotlinë, ku kreu shkollën fillore, ndërsa të mesmën e kreu në Kaçanik. Danushi ishte nxënës i shkëlqyeshëm, por e gjeti vdekja shumë të ri së bashku me baban e tij, Idrisin. Sabri Hamit Loku u lind më 20 maj të vitit 1971 në Kotlinë. E kishte kryer shkollën fillore dhe merrej me punët e bujqësisë në fshat. Vllai Sabri Loku është kiq me 15 e 10-98 në radhë të UÇK-s. Dhe prej atëherit ka vazhdu aktivitetin, sidomos në këtë pjesë të fshatit këtu. Mahish Abedin Loku u lind më 15 prill të vitit 1971 në Kotlinë. Shkollën fillore e kreu në fshat, ndërsa të mesmën në Kaçanik. Ishte mësimdhënës në shkollën fillore në Infrashëri në Kotlinë. Maj Loku është lind me 5 maj prill 1972 në fshatin Kotlinë. Shkollën fillore ka kryer këtu në lindje, gjymnazin në Kaçanik. Pas gjymnazit edhe pse në kushtet të vështira ekonomike, ai është regjistruar pranë shkollës, pranë fakultetit në Prishtinë. Edhe pse në studime ai punësot këtu si mësimdhënës në shkollë, diku në vitet 94-95, ka marrë pjesë në gjitha ofenzivat, gjitha aktivitetet që janë marrë në atë kohë, derisa ka rami 24 mars, gjatë luftimeve këto. Sherif Sulejman Kuqi u lind në vitin 1971 në Kotlinë. E kishte kryer vetëm shkollën fillore, pasi që nuk pati mundësi për shkollim më të lartë. Sherifi u martua dhe çiftit i lindi një fëmijë vetëm para 14 ditë para vdekjes së Sherifit. Edhe një gjallë pata, ajdi të rujtë të, në thaj keni lënë bukë gjallë, tash po benane kena lënë. Lafi mra me ta si hengrëm bukë, ma nuk e po. Inshallah, për vatane për këtë kanë. Nejadi Ferit Kuqi u lind në vitin 1968 në Kotlinë. Kishte kryer vetëm shkollën fillore në pamundësi për të vazhduar shkollimin më të lartë. Ai ishte i martuar dhe kishte 2 fëmijë. Bashkëshortja e tij ishte shtatzën.
Më vonë ajo lindi një djalë, të cilin e pagzoi me emrin e të atit. Kur ja kanë filluar kësaj pune, se kur ardhsha unë në pushim, ai hub ke natën. Edhe se po ta martuesem, shoqës deku, së që së në qëjki të njën me në ditën, gjumë. Po me milen blokin ka heca shumë, se ka po se nësi e snaf, po edhe... Se ati djallit tem, atë i ke, ko me mor hakin e papgjishit. A i ka shku me shok, pi shokve së dakur, kredi mo, mirë ka lu, këtë shok gjemë ka thonë me shok shumë këbire ka qu, qajo me mira. Izjah Ismet Loku u lind më 22 shkurt të vitit 1976 në Kotlinë, ku edhe kreu shkollën fillore, ndërsa për shkaqe ekonomike nuk e kreu shkollën e mesme. U vran nga serbët në Kotlinë. Naser Recep Loku u lind më 13 mars 1982 në Kotlinë. E kishte kryer shkollën fillore në vendlindje, ndërsa të mesme në Kaçanik. Naseri u vra bashkë me vëllain e tij Ibushin. Bajram Çani Loku u lind më 5 mars të vitit 1971 në Kotlinë. E kishte të kryer shkollën e mesme. U vra më 24 mars të vitit 1999 në Kotlinë. Cene Kremloku u lind më 15 tetor të vitit 1964 në Kotlinë nga prindërit e Krem dhe Sadije. Shkollën fillore kreu në Kotlinë dhe të mesme në Kaçanik. Prej vitit 1990 deri më 1999, Ceni punoi mësues në shkollën fillore në Kotlinë. Pas vete, la bashorten me 3 fëmijë. Kishin në radhë që kësë me 15 vetor në 1995. Derë në këtë kohë, ka përnu një legalitet, ka qenë pjesë e ushtrisë më herët, po cili është angazhu në bartin e armatimit, furnizimin e ushtrisë më armatim, e kështu me radhë. Cena më herët, ka përnu si arsimtarë. Ka qenë arsimtarë mësimit klasor, do më thonë prej vitit 1989. Deri me 26 shkurt, atëherë kur është mbyllë shkolla këtu në fshatin Kotlinë. Se deri atëherë, deri me 26 shkurt në Kotlinë, ka funksionuar shkolla. Se në njëtën kohë ka qenë edhe arsimtar, edhe në radhë të QK-s. Do në thotë, pas dite i jep ke mësim, ndërsa natën merr ke me veprimtari ilegale. Ndërsa me 26 shkurt, veç e len lapsën, e len detarin, edhe kyqet në radhë të QK-s. Ka marrë pjesë në ofenzivat ndryshme, në ofenzivën e Postënikut me 2 mars, në ofenzivën e i vajs me 8 mars, ofenzivën e Kotlinës me 9 mars, dhe ofenzivat e fundit në Kotlinë, ditën kur ka rarë me 24 mars. Sali Bajram Vlashi u lind më 30 mars 1957 në Kotlinë. Shkollën fillore e kreu në Kotlinë, ndërsa të mesme në Kaçanik. Pas vete, la bashorten me 2 fëmijë. Kur bobe ka kuptu që në Kotlinë është formu ushtria qlirimtare e Kosovës, ai vendosi që neve më na lënë ferizajtje ku vazhdojmë dhe jetojmë edhe sot, për me ardhë këtu për mu bo ushtar i UÇK-s. Dhe prej si ka shku mu nuk u këthy. Me datën 24 mars, gjatë rrëfimeve të mamit edhe të migjallarve, kanë tregu që babi bashkë me luftatarët e tij kanë ardhur me luftu për shlirimin e vendit, për shlirimin e Katunit, edhe ka ra dëshmor zbashku me ta. Adnan Refik Loku u lind më 1 qershor të vitit 1978. Shkollën fillore e kreu në vendlindje, ndërsa të mesme në Kaçanik. Në moshën 9 vjeçare ai humbi baban. Për shkak të pamundësisë ekonomike, ai la shkollimin si shumë bashkëfshatar të tjerë.
Sefte a kiq me të bajtën e armatimit. A kiq ma herët. Tëna ka shku edhe për ushtarën. Për mas mërami e kom pa një dit pa u vrau. E kom pa, edhe mos e kom pa. Po jam krenare, se ka shku për venin e vetë. Si gjithë shuk që kanë shku edhe ajë. Shka mi bo qëtaj, për vend vetë. Me përzonë shkavin piktonit. Sabit Garip Loku u lind më 1 tetor të vitit 1979. Shkollën fillore kreu në Kotlinë, të mesme në Qaçanik. Ishte intelektual. Në Prishtinë studioi fakultetin juridik. U mor me shkrime poetike. Sabiti, baba i tij Garipi dhe 2 nipat Adnani dhe Nexhati u vranë më 24 mars të vitit 1999. Garipi Lazloku u lind më 20 prill të vitit 1952 në Kotlinë. Punoi drurë prerës. Ai u vras bashku me të birin dhe 2 nipat e tij. Kështu, kjo familje humbi gjithë këta antar, si dhe atë pak pasuri që e kishin bërë para luftës. Zymer Gjemal Loku u lind më 1932. U vran nga serbët në Kotlinë më 24 mars 1999. Minah Baki Kuçi u lind më 14 maj të vitit 1982 në Kotlinë. Shkollën fillore kreu në Kotlinë. Ishte nxënës shumë i mirë, por vdiq shumë herët. Ai la pas vete 3 vëllezër dhe 3 motra. Minoj mas mrami me po të duquni, të shqitoria. I ka posë di që që universitetu, e na ndalë për pjetë, unë e këmë thonë që shkoni të pushtë. Se dim babadim të unë këshën pasë të që këti. Ismail Ismet Kuçi u lind në vitin 1978. U vran nga serbët më 24 mars të vitit 1999. Milaim Ganiloku u lind në vitin 1965 në Kotlinë. Ka rënë heroikisht më 9 mars të vitit 1999, duke luftuar përballë forcave serbe gjatë deportimit të parë në Kotlinë. Emrullah Mexhit Kuçi, i lindur më 1976 në Kotlinë, ka rënë heroikisht më 9 mars të vitit 1999, duke luftuar përballë forcave serbe gjatë deportimit të parë në Kotlinë. Abush Liman Loku u lind në Kotlinë më 21 korrik 1978 në një familje bujare dhe liridashëse. Prindërit e tij Limani Nazlia lindën dhe rritën 6 fëmijë, 3 djem e 3 vajza. Abushi mori pjesë në betejën e Kosharës më 9 prill të vitit 1999 për thyrjen e kufirit, ku edhe ra heroikisht. Sa herë gjemon shari pëllak, lindja vjene skuqur në gjak, djeas lulles kishin atë dhe u diqej në pranë vet. Bishat e gra te Karpatit na shikojnë me sytë e gjarpnit, ne mes natë thikat lepin kërkojnë gjak në Kotlinë. Thellë në shpirt por e n'kon votra, kur diqen plisi e sofra, ty me flak kish marrë ka tuni, me ergjaku me mërshku.